14 zyrtar të lartë që nga sistemi i ri i drejtësisë, politikës e deri në policinë e shtetit, figurojnë se kanë qenë të lidhur me ish sigurimin e shtetit. Kjo e dhëmbë bëhet e ditur në raportin vjetor të punës së autoritetit të hapjes së dosjeve për vitin 2021, i cili thekson se vitin e kaluar janë verifikuar 349 zyrtar nga 214 në vitin 2020, ku 14 prej tyre figurojnë si bashkëpunëtor të ish sigurimit të shtetit në periudhën komuniste. Ndërkohë nga viti 2017, kur dhe nisi procesi i hapjes së dosjeve të sigurimit, kanë kaluar filtrin e verifikimit të pastërtisë së figurës 2189 zyrtar, kandidat për deputet e kryetar bashkish. Nga ky filtr kanë dalë të pastër 2118 kandidat, ndërsa 71 rezultojnë në dokumente të ish sigurimit të shtetit si bashkëpunëtor ose antar të strukturave të ish sigurimit si dhe ish shetues, ish prokuror ose ish antar trupi gjykues në procese politike. Në organet e reja të drejtësisë janë verifikuar gjithsej nga 2017-a 578 kandidat, nga të cilët 13 kanë rezultuar me probleme. Për vettingun në polici kanë kaluar filtrin 94 kandidat dhe 6 prej tyre kanë qenë bashkëpunëtor ose antar të strukturave të ish sigurimit. Ndërsa në politik, si pas raportit për zgjedhjet e vitit të kaluar, 161 kandidat kanë paraqitur kërkesën për verifikim dhe nuk ka të dhëna për politikan me probleme. Ndërsa në 4 vite janë në total 426 subjekte politike, nga të cilët 5 kandidat për deputet figurojnë në dokumentet e ish sigurimit të shtetit si bashkëpunëtor. Po ashtu janë legjitimuar 41 kërkesa të paraqitura nga studiues media për njohjen me dokumente të veçanta, për qëllime kërkimore shkencore dhe në funksion të edukimit qytetar.